Më 6 janar të këtij viti, si pasojë një aksidenti tragjik të ndodhur në Hungari, ka ndërruar jetë dy kosovarë, Kushtrim Hoxhaj e dhëndri familjes Hoxhaj Jetmir Recepi. Gjatë ditës së djeshme, familjarët kanë tërhequr trupat e viktimave. E sot në varrezat e Petrovës së Prizrenit u varros Kushtrim Hoxhaj, 28 vjeçar, ndërsa 29 vjeçar Jetmir Recepi do të varroset në varrezat të fshatit Celin të komunës së Rauvecit. Sapër dhe fladitin nga fladi yt i pakufishëm. Sigurisht kjo vdekje e ka mërzit familjen dhe gjithë ata, por ka deri të madhët Allah Gjellëshanuhu nuk varet nga vullneti njerëzve. Prandaj oj madhi Zot Gjellëshanuhu, ne i pranoj lutjet tona të sinqerta dhe mëshiroj e rahmetin po dhe familjen që ka lënë mbas. Lillahi el-Fatiha.